Δεν, και όψε το ρήμα. Αρήν δε μάριν που στέτεν συγκουρίσχε τον τάλιν πίκρισα το τεκατό και ιουθόνι. Πορ κα δε ρήμα τα τύρα, τα τσίλα καν διχμού αρ δε καν δεν δώρεν δε καν στρίρ δώρεν. Του μία στάτα μου διέταν προς όμπου ΣΥΡΙΖΑ, κα καλού αρνιε λίγη προς τέτσιτ. Να τα τσίλα κα δεν οθε κα χάπουρ για ζακονί σουμ ατο και ως περφσίρια περμάριεν έστε τα σεις, το κιου τετάρβε τα τσίλα δεν υπήρχε μοίρε Σιπτάρβε, τα τσίλα καν προφητούαρ να κουλίτ. Επάρα. Εντούτα, σίγουρα και εδώ παρτία και εσώ να πουσέτ να γκρέκει, ως μη μπασένι γερ η πολιτικά βέτα διάθα, δεν τέρισκον εδώ να το τα εξτρέμι το διάθα. Α το και η συμβότα... Και φιάλλον που εμείς οτάχησε. Παρτία, παρτία η Μητσοτάκης, σότ Perfata keq, mban brenda brenda sa i dhënë base basen të pikërisht asaj që the, të të agimit të art, edhe pse u shpërbësi si për arsye të vë një vendimarrje politike juridike si parti, baseni elektoral i kësaj parti ekziston deri diku. Nuk u shkatrua. Dhe për fat të keq, ekziston dhe në vendimarrjen politike. Se dua të pyes për kësaj zonën Osmani, lidhur me vizitën e Ramës. Po jo, se zoti Beleri është i 24-ti, mos gabojmë, në listën për eurodeputet. Dhe duhen të paktën ndihmë mbi 100 mijë vota që të zgjidhet. Dhe e ka ndoshta 200 ca mijë vota. Është thjesht një truk elektoral i zotit Mitsotakis për të maksimalizuar votat e nacionalistëve, sepse un jam me sa kam parë dhe exit pollet, jam pothuajse i bindur që zoti Beleri nuk zgjidhet dot eurodeputet, sepse duhen shumë vota. E qartë, kuptoj. Ti e quan një truk. Të pamundur është thjesht një truk elektoral për të mos humbur ato vota të nacionalistëve. Unë nuk e di çfarë si zuri, çfarë si çfarë si vihet Beleri do t'i tregojë. Zoti Osmani, mediat e kanë sulmuar, mediat e majta kanë sulmuar. Çfarë si vihet do t'i japin grekëve këtë kjo mabit. Zoti Osmani, doja t'ju pyesja se kur analizuam reagimin e Mitsotakisit, ju thatë që kur Mitsotakis shprehej se nuk do ta lehtësonte, pra nuk e pengonte vizitën e Ramës, por as nuk do ta lehtësonte atë, ti the në një farë mënyrë pra e ka dhënë mosdakordsinë. Por zoti Itaj me të drejtë ngriti shqetësimin dhe unë e ngrita si pyetje. Në fakt, që çfarë do të thotë kjo, a mos nuk do respektohet protokolli, a mos nuk do ketë forca sigurie që të pritet si kryeministër, a mund të jetë një vizitë jo për të bërë aludime tani, pa a mund të jetë e rrezikshme një vizitë e tillë? Në fakt, Mitsotakis nuk guxon të mos, nuk është aq i pamend sa që të mos përgatisë kushtet e sigurisë për Ramën, sepse me atë deklaratë që ka bërë, a i është i detyruar të arruaj e koma më shumë, sepse në qoftë se mund të ketë qarqe ekstremiste të çmendura, të cilat mundet të tentojnë të bëjnë diçka që ta prish atë, nuk është Rama ai që paguan faturën, e paguan ai, se është antari BE-s. Në unë nuk besoj që Mitsotakis do të shkoj deri aty. Ajo është një çështje deklarative që ai po përpiqet t'i thotë bazenit nacionalist brenda që unë këtë Ramën që po na shkatron ne Beleri në Shqipëri, që na ka futur në burg dhe po kontrollon gjykatat, ky që po bën si patrimoni i shqiptarëve, unë se kam llogari fare. Pra, ky është mesazhi, është një mesazh nënvlerësues për kryeministrin e Shqipërisë. Pra, për t'i kthyer atij reston për Fredi Belerin, sepse sepse fryma që ai e ka investuar në Greqi me çështjen me kazusin që Fredi Beleri pa? I duhet për zgjedhjet elektorale dhe kaq e thjesht është. Por sa do të kalojë zgjedhjet? Në fjali hita se jemi në fund. Mund të ketë edhe ndonjë qasje për ta vonuar, për ta penguar. Ja po ju them një gjë që më vjen në mendje. Vendosja e një kontrolli me detektor në hyrje. Flitet që duhen 4000 veta. 4000 veta që të futen në një sallë duan të paktën 3 orë, 4 orë. Pra ti thua mund ta pengoj, mund të ketë gjëra të tilla, të tilla, të cilat për të prishur humorin ose për të i dhënë një lloj shkundje të lehtë, ndoshta. Nëse po aludoj gjithmonë. E fundit po, se ka dhe kresho një fjali dhe duhet shkojnë në reklamë për të ndalur të zgjidhjet në Maqedoni. Do ta shesi këtu pastaj. Do ta shesi Rama si dushti që mpengun grekët. E gjithë misionin tim të Ismail Qemalit për takuar vëllezrit tan që në momentin që ai shkon atje është ashtu. Për të cilët unë jam shumë krenar që do t'i takoj shumë shpejt. Në momentin që shkon atje vëllezër në shit. Nuk besoj se qytetar dhe qytetar. Të them të vërtetën nuk besoj se do ketë asnjë problem. Kjo është një çështje më shumë për një retorikë politike, sepse nëse do shkonim do të thotë kemi edhe një rast për shembull respektiv në Shqipëri. Një vizitë nëse kujtojmë të ish presidentit grek Papulias në Saran, ku eskorta e tij e makinës u qëllua.
Dhe qofse do krijohej një situatë e tillë apo të kemi gjithmonë dhe të referohemi do ndodhi diçka e tillë aty apo do ndodhi diçka e tillë këtu. Gjithmonë duke u nisur nga shikata më sotash. Fillojmë dhe ndoshta e ngrym më shumë stekën thjesht për të devijuar atë që është mesazhi kryesor, që është një mesazh politik dhe i tensionit momental që ekziston ndërmjet. Mund të dalin dhe shqiptarë më por